këto janë gardianët Enjoy të Mekës? Për herë të parë në histori, për sigurinë dhe mbarvajtjen e haxhit në xhamin e profetit në Arabinë Saudite, janë angazhuar 113 gra. Ato janë trajnuar nga forcat ushtarake dhe janë pjesë e një njësie të veçantë të krijuar 6 muaj më parë. Ato do të shërbejnë gjatë gjithë kohës të ndara në 4 grupe. Unë jam ushtarja Samara, e specializuar në psikologji. Ju bashkova ushtrisë me mbështetjen e familjes sime dhe tani jam në shërbim të mysafirëve të gjithë mëshirshmit. Kjo është një arritje e madhe për ne dhe është krenaria më e madhe që të jemi në shërbim të fesë, vendit dhe mysafirëve. Ju bashkova ushtrisë për të vazhduar rrugtimin e babait tim. Zoti e mëshiroft atë në vendin më të pastër të shtëpisë së Zotit për t'u shërbyer mysafirëve të tij. Është një nder shumë i madh. Ky është një tjetër hap që bën Arabia Saudite për të fuqizuar rolin e gruas në shoqëri dhe për të përmirësuar barazinë gjinore. Gardianët janë vendosur me shërbim edhe në Medinë. Angazhimi tyre konsiston në garantimin e sigurisë, mikqyrje dhe asistim të besimtarve musliman që zhvillojnë haxhin në Mekë dhe ritualet të tjera në vendet e shenjta.